Faleminderit. Zoti Jashara, keni paralajmëruar zbashku, ka paralajmëruar grevë dhe kjo është hera e dytë brenda një muaji e gjysmë për një shtatorin. Cilët janë hapat konkret? Nuk keni dialog mes juve dhe ministrës së arsimit apo çfarë janë këto paralajmërime? Po jo, që zemë vërtetën, ne dialog me ministrën e arsimit kemi dhe kemi pasur dhe ne vazhdimisht përveç çështjeve që i kemi ngritur për që kanë të bëjnë me sistemin arsimor dhe për përpjekjet e përbashkëta për ta ngritur cilësinë e arsim, ne vazhdimisht zonja Nagar që e kemi lutur që të bëhet zë i punëtorëve të arsimit dhe të ngritë shqetësimet që ne ja kemi adresuar asaj në qeveri, nga se i kemi treguar me argumente se dhe pas shumë shkresave dhe pas shumë angazhimeve qeveria Kurti në radhë të parë kryeministri, po pse jo edhe ministri i financave transfereve që është edhe ministri i punës e mirëqenies sociale, zoti Ekuran Murati, asnjëherë nuk kanë kthyer përgjigje pozitive për kërkesat tona që të ulim e të bisedojmë, madje kishim marrë një premtim nga ministri Sveshla lidhur me ligjin e pagave, ai kishte kërkuar që ne të mos bëjmë presione me greva e protesta për 3 muaj me radhë, pra për muajin 10-or, pastaj janar e shkurt këtij viti, duke na premtuar se në mars do të ulet me ne dhe sindikata tjera dhe do të bashkëbisedojmë e do të dëgjohet zëri ynë për ligjin e pagave, të cilin ata na premtuan se do ta procedojnë në parlament në fund të marsit. As kjo nuk ndodhi, as nuk ndodhi dialogu. Ne për ta nxitur dialogun me qeverinë bëm edhe veprimet përshkallëzuara sindikale për të ruajtur sistemin arsimor dhe vitin e kaluar shkollor, pra bëm protestën e 8 prillit dhe qeveria nuk reagoi. Bëm pastaj greve një orë ndër sistemin arsimor dhe sektore të tjerë, qeveria nuk bëri zë. Bëm protestën e 20 majit me pjesëmarrje kogja masive të mësimdhënësve, punëtorëve të arsimit, kulturës, por dhe sektorëve të tjerë dhe qeveria nuk reagoi e as nuk ndëgjoi për zërat tonë që i tham në shesh e kryeqytetit. Dërguam edhe letra presidentes, kryeparlamentarit, deputetëve, duke i lutur që ata të ndikojnë që të kemi një dialog me qeverinë, por as ata nuk vepruan, pastaj duke shfrytzuar hapin e fundit të mundshëm në kuadër BSPK-s, autorizuam kryetarin Hykolli dhe ju drejtua njërit nga ndërmjetësuesve ligjor që ai ta nxisë dialogun, por qeveria as ati nuk ju përgjigj dhe në këtë mënyrë ku harxhuan të gjitha mundësitë ligjore, pra të ligjit për grevat, për dialog dhe ne pastaj me 14 korrekt u takuam në BSPK në kryesinë ekzekutive e po të njëjtën ditë me Këshillin Drejtues të Zbashkut që është organi më i lartë midis dy kongreseve, analizuam situatën dhe vlerësuam se qeveria nuk pranon dialog dhe injoron çdo kërkesë tonë dhe kërkesat për takime dhe për të zgjedhur çështjet dhe prandaj fatkesisht nuk na ka mbetur gjë tjetër dhe për këtë në mungesë të ministrës Nagovci e cila ko pas kohë po është vizita jashtë dhe që është punë e saj dhe e drejtë e saj, ne u takuam me zëvendës ministrin Popovci dhe ja tham gjitha këto shqetësime duke i lajmëruar me kohë se kështu si po rrjedhin punët, mungesë të dialogu dhe dëshirës së qeverisë për të realizuar kërkesat tona, fatkeqësisht do të ketë grevë të përgjithshme, sepse nuk ka zgjedhje tjetër dhe ne edhe po deshëm, nuk kemi asnjë mundësi tjetër. Dhe është obligimi ynë që ta dëgjojmë zërin e antarësisë dhe me 24 gusht, nëse kështu vazhdohet, nëse qeveria barikadohet dhe nuk çon kokën për asnjë angazhim tonin për dialog, atëherë do të fillojmë me greven me 24 gusht, kur mësimdhënësit janë të kthyer në institucione arsimore dhe do t'ja japim edhe një javë hapësirë qeverisë dhe zonjës Nagovci që të angazhohet që të kemi dialog dhe mundësi për zgjedhjet kërkesave tona dhe nëse edhe atë javë ata nuk e shfrytëzojnë, atëherë fatkesisht po them në vend të zgjidhjes dhe nxënësve në shkolla do t'i kemi mësimdhënësit, por nuk do të ketë proces mësimor, sepse do të jemi në grevë, dhe kjo grevë do të zgjasë deri atëherë kur qeveria të ulet me ne të bisedojmë dhe të provojmë bashkërisht për të bërë zgjidhje.